Ta dëgjëm një herë Hakim. Sa ton që janë të leta. Agjimin në fakt. Burt let nuk ka. Si mirë, nuk ka kon të thonë që në to këtu në Drezov nuk ka kon edhe çaj tush. Vështërsi e madhe sa më na sirçim i kanë atje. Keni qenë 5 vite, mund të pak na përshoni. 5 vite 7 muaj kemi qenë domethënë. A mund të pak na përshoj që për këta vite se si ka qenë kur e keni fillimi, çdo fillim normal, ti e thash i Iran. Po, thash, falëndrimi të kanë Allahut për durimin. Thash, ndin veten i pafajshëm. Ato që e kanë bon këtë vej për në që menojnë ato. Cëna është gjëja parë që kime po për shpesh? Gjëja parë, është të kona menojnë. Ju falemndoroj gjithve, falemndoroj Pikësfori, gjithë gazetarët që janë mundu për medale vërteta në shesh. Falemndoroj organizatat të qeveritare, falemndoroj persona, individ, familje, gjithë ata që kanë i kanë kontribu me orë deri sot e vërteta, edhe me të vërtetë se do të dole e vërteta në shesh, edhe do të dolin vrasësit e vërtet. Ju faleminderit shumë se emocionet janë te për ta notën e mirë. Faleminderit. E shifni që dhe ata vetë nuk e din se që...